Në kulmin e përplasjes mes majorancës dhe presidentit të Republikës, ky fundit nërmer një tjetër akt me domethënie shumë simbolike. Kreu i shtetit nderon pas vdekjes me urdhrin e lartë nderi i kombit, Pjetër Arbnori, një nga figurat më të shquara të disidencës komuniste në vend, dhe kryetar i kuvendit kur forca demokratike erdhë në pushtet, pas rrëzimit të regjimit komunist 20 vjet më parë. Në ceremoninë mbajtur në ambientet e presidencës, urdhri u dorëzua vajzës së të ndjerit Arbnori me motivacionin, personaliteti shquar i Shkodrës dhe gjithë Shqipërisë, simboli sakrificave mbinjerëzore në persekutimin komunist, politikan pajtësor dhe shkrimtar i talentuar, intelektual vizionar e qytetar fisnik, që gjithjetën dhe veprimtarinë e tij kushtoi idealeve të mëdha të demokracisë, shtetit të së drejtës dhe të përparimit kombëtar. Në vendet ish komuniste, shumë disident hynë në politikë, por as një rast tjetër nuk u krahasua me rastin Arbnori, i cili pas më se 3 dekadash në burgje, ja doli të zgjidhet dhe të ushtroi me sukses historik detyrën e lartë të kryetarit të parlamentit demokratik. Në kontrast me modelet politike konfliktuale dhe ideologike, me sjelljet politike jo qytetare dhe penguese për vendin, Arbnori kujtohet nga të gjithë për qetësinë, argumentin dhe integritetin e lartë. Në ceremoninë e dekorimit të Pjetër Arbnorit pas vdekjes merrin pjesë drejtues të institucioneve të përndjekurve, politikan, shkrimtar, artist, familjare, miq të Arbnorit. Vajza e tij Gjysina sjell në kujtes babain, duke kujtuar përgjegjësinë që i mbetet asaj dhe të vëllait për të ecur në rrugën e babait të tyre. Unë dhe vllai im ndjehemi më shumë fat që edhe pas 5 vjetëve të ndarjes nga jeta, babai ton kemi të freskëta kujtimet më të bukura te një njerëz që vazhdon të gëzojë respektin e të gjithëve për kontributin konkret që dha për demokracinë në Shqipëri, për mentorin, maturin, idealizmin dhe dashurin për vendin. Si që dhjet e kanë qojë të urde Mandela Balkanit, për shkak të karakterit të tij rezistent e gjithmonë pajsar. Por për ne ka qojë më shumë se aq. Ceremonia e dekorimit të Pjetër Arbnorit me urdhrin e lartë nderi kombit pas vdekjes, është mbyllur me një interpretim të vargjeve të poetit Lazgush Poradeci, këngë pleqërishte, nga aktore e njohur Drita Pelingu. O këngë pleqërishte, ti vjersh e vendit tem, ti fjallë që më dhimësesh e që më bën ujem, tani jam dëshiruar së largu të më vish, dëgjoju, as dëgjoju, moj këngë pleqërish. Pjetër Arbnori, një prej figurave të shquara të së djathës shqiptare që i rezistoi burgjeve komuniste dhe kontribut në vendosjen e demokracisë në vend pas vitit 90 dhe u nda nga jeta në vitin 2006. Në ceremoninë organizuar nga presidenti i Republikës me rastin e dekorimit me urdhrin e lartë nderi kombit, munguan përfaqësuesi majorancës dhe qeverisë, të cilët kanë nisur ndaj presidentit Topi një seri sulme shpreh më shumë se një viti, për të kulmuar në akuzën e hedhur të njëjtën si për krahas i bandave kriminale.